Marigona Osmani ishte vetëm 18 vjeç, kur më 22 gusht të vitit 2021 do të humbte jetën. Ajo u dhunua për vdekje nga bashkëjetuesi i saj, Dardan Krivaqa. Ky i fundit dyshohet se u ndihmua edhe nga shoku i tij, Arbër Sejdiu. Marigona u rrah shumë, saqë i u thyen gjymtyrët, duke i shkaktuar edhe vdekjen. Në fund, Krivaqa e la 18 vjeçaren për tokë në derën e spitalit në Ferizaj. Krivaqa dhe Sejdiu u identifikuan nga kamerat e sigurisë së spitalit dhe më pas u vu në pranga. Më 4 gusht 2023, Gjykata Themelore e Ferizajt mori vendimin dhe e dënoi me burgim të përjetshëm Dardan Krivaqën për vrasjen e Marigonës. Ky vendim u prit me brohoritje duartrokitje në sallë. Ndërsa i dyshuari tjetër, Arbër Sejdiu, u dënua me 15 vjet burgim për ndihmë në kryerjen e veprës penale vrasje e rënd. Gjyqi ndaj tyre nisi më 14 korrik të 2022-shit. Zemërimi ndaj autorit të dyshuar të kësaj ngjarje ishte shumë e madhe. Ai u fol se u rra në burg nga të dënuarit e tjerë. Por në një sqarim, institucioni i Kosovës që merret me burgjet tha se ai qëndron vetëm në dhomë dhe nuk ka asnjë kontakt me të burgosurit e tjerë. Krivaqa, sipas dosjes së prokurorisë, dyshohet se e ka vrarë Marigonën në mënyrë mizore. Për motive të dobta, mendohet se ai ka ushtruar dhunë fizike mbi viktimën derisa ajo ka ndërruar jetë. Sa i përket Sejdiut, prokuroria tha se ai ka kontaktuar në mënyrë të drejtpërdrejtë në vrasjen e Marigona Osmanit. Gjatë gjithë kohës, i riu ka qenë në vendin e ngjarjes dhe ka marrë pjesë në ushtrimin e dhunës psikologjike dhe fizike. Por duket se ajo që i ka vënë me shpatulla pas murit të rinjt është një kamera e sigurisë. E vendosur në banesën e të pandehurit Krivaqa, prokuroria thot se kështu ka mundësuar të sigurojë prova të forta për të kuptuar se çfarë ndodhi në ditën e ngjarjes. Kamera regjistronte 24 orë në ditë dhe ishte e vendosur në korridor. Nga aty sigurohen pamje nga dera e hyrjes së banesës, banjos, një pjesë të dhomës së gjumit dhe një qoshe të një dhome. Kjo e fundit është dhoma ku u kryen veprat penale sipas prokurorisë. Kamera ka fokusuar momentet e dhunës. Një moment i rëndësishëm është përshkruar edhe kur Krivaqa i vendos një kapel kameras për të mbuluar pamjet, pasi ka kryer veprime të dhunshme ndaj 18 vjeçares. Arbër Sejdiu ka dëshmuar në gjykatë se e ka dëgjuar Osmanin duke bërtitur. Ai ka deklaruar se kur është futur në dhomën e çiftit, ka parë Marigonën të zhveshur në krevat dhe në trup kishte mavijosje. Në atë moment, Krivaqa sipas Sejdiut është munduar t'i jap ndihmën e parë, por e ndjera ka vjell nga koja diçka zi. Sejdiu ka deklaruar se ka kërkuar nga Dardani që ta dërgoni në spital, pasi kishte përshtypjet se Marigona kishte shenja jete. Në pyetje të policisë, Sejdiu ka theksuar se nuk ka dëgjuar se çfarë kanë biseduar gjatë qëndrimit të Dardani, por ka dëgjuar vetëm zhurma. Mirë po nuk e ka ditur se gjendja ka qenë aq e rëndë dhe të nesërmen e ka kuptuar se çka në të vërtetë ka ndodhur. Pamjet e kamerave janë transmetuar në sallën e gjyqit në një seancë të mbyllur. Gjykatësi i lejoi që të qëndrojnë në sallë familjarët e viktimës, por ato vendosën të largohen për shkak të pamjeve shumë të rënda. Vetë Krivaqa ka qenë i pranishëm. Në momentin e nxjerrjes së pamjeve, ai humbi ndjenjat në sallën e gjyqit. Në seancë për këtë ngjarje kanë dëshmuar edhe persona të tjerë. Një ndër ta është edhe djali i dajes së Krivaqës. Autori i këtij krimi të rënd hodhi akuzën mbi kushërirën e tij se ka pasur raport intim me të ndjerën. Dëshmitari i mohoi të gjitha pretendimet. Ai ka deklaruar se gjatë kohës që ka qenë duke bashkëjetuar Krivaqa dhe Osmani, nuk e ka vizituar kurrë banesën e çiftit. Krivaqa e akuzoi për faktin që kishte një telefonatë të tyre, ku Marigona pranonte se ka kryer marrëdhënie me të. Krivaqa e akuzoi se i ka shkatruar jetën, por këto pretendime dëshmitari i hodhi të gjitha poshtë. Më pas, ishte radha e mjekut B. Maloku, që priti trupin e Marigona Osmanit kur u la në derën e spitalit. Ai ka pohuar se e ndjera kishte ndërruar jetë më herët, para se të çojë në spital. Edhe eksperti mjekologjor pohoi të njëjtën gjë.
Një tjetër dëshmitar pohoi se Krivaqa kishte kërkuar që të ktheheshin incizimet e kamerave së sigurisë. Ai pranoi se kur kishte shkuar në banesë në ditën e ngjarjes, i është dukur çdo gjë e zakonshme. Megjithatë, ai ka vënë re një erë të çuditshme, por nuk e ka dalluar se çfarë. Familjarët e Marigona Osmanit kërkuan dënim të përjetshëm për Krivaqën dhe Sejdiun. Avokati i tyre, Gazmend Recepi, ka thënë se vrasja e saj është një nga më të rëndat pas luftës së Kosovës. Ata kanë qenë në fakt të parë që kanë dëshmuar në gjyq. Ëma e viktimës ka refuzuar t'ia përmendte emrin Krivaqës. Prindërit deklaruan se kanë vënë re frikë dhe ndryshim në qasjen e vajzës së tyre para se të ndodhte ngjarja e rëndë, pasi Dardanin nuk e lejonte të jetonte e lirë. Ata kanë shprehur po ashtu se kur kanë qenë në dijeni për lidhjen e fëmijës së tyre, kanë vënë re humbje peshe, dhbeje, ndonjëherë edhe shenje në trup. Rasti në fjalë tronditi opinionin publik. Ngjarja ndodhi me 22 gusht të 2021-shit. 18 vjeçaria Marigona Osmani u dërgua pa shenja jetën në spitalin e Ferizajt dhe u la aty.